Komisioni Karierës Diplomatike. Kryetarja e Komisionit Jashtëm Arta Dade del kundër Kryeministrit Edi Rama, shkak është bërë ligji shërbimit jashtëm i cili është diskutuar në Komision nen për nen. Ministria jashtme e deputetet socialist duket se kanë gjetur konsensus për shumicën e neneve të këtij ligji, por nuk ka ndodhur kushtume në 27, i cili heq kuotat për ambasadorët që janë diplomat karriere e ata që vinë nga jashtë sistemit. Komisioni kishte kërkuar që të vendoset një raport në emërimin e ambasadorëve, ashtu siç është edhe në ligjin ekzistues, por siç ka sqaruar kryetarja e këtij komisioni, Arta Dade, Kryeministri Rama ka vendosur veton, duke kërkuar miratimin e variantit fillestar të ligjit. Dëshiroj të informoj Komisionin për politikë të jashtme që mbas konsultimeve dhe mbas argumenteve të shtruar në tryezë edhe me kryeministrin e vendit, varianti Komisionit të politikës jashtme nuk pranohet dhe lidhur me këtë ne, sensibiliteti i Zotit Rama i kryeministrit është që nuk merre në konsiderat asnjë nga propozimet e Komisionit Politikës Jashtme. Unë e lë për diskutim dhe vendimarrje për Komisionin. Më vjen keq që s'kemi opozitën të pranishme, sepse edhe opozita ka patur një sensibilitet. Në ligjin aktual, 80% e ambasadorëve duhet të jenë diplomat karriere, ndërkohë që 20% mund të vinë nga jashtë sistemit, nga politika apo qarqet akademike. Projekt-ligji i miratuar nga qeveria i hiq të këtë kuotë, duke lënë të hapur çështjen e emërimit të ambasadorëve. E pavarësisht kundërshtimeve të deputetëve socialistë e atyre të opozitës, duket se ky do të jetë varianti që do të miratohet në parlament.